Trego, cili ishte momenti që të bëri që të vish e të luftosh në Kosovë? Si e morë vendimin? Unë kam qenë mas luftës në Bosnje, kam shku pak në Francë, të një shok me punu, e më kuptu të mirë këtë moment, e kam pashku edhe në Liba, e jam ka një kafiq në Francë, e ka pos një gazetë francesë, po më do këtë La Liberation, është pak sa liberal, pak prosep në ashta, e ka pos një shkrim, një artikul, a ka humbo luftën, u që kërë, a dy në rune, më të nuk kam ditë shumë për luftën sa shënë Kosovë, e kam lezu, e kam mendu se me shku me këshua që ako ati. Po e përshkru në shumë thjeshtë, pra ndaj po thëmë që mungojmë për jetimet personali. Ideja është që a është ka që thjeshtë vishme shku me pa që ka pëndoll, apo ke përjetu diqka që të ka shty për me ardhë? Jo, po, e po, normal që jam konë në Bosnje, kam luftu konë në Serbë në Bosnje, e kam po që apo bona ta, adin, që shësilen, e une ku ka njës lufta në Kosovë, e kam ditë që është leqë vashtimi luftërë tjeta që ka pos ma eret në Balkan, pe Slovenis, në Kroaci, në Bosnje, në Kosovë, adin, edhe, po mu nuk ka qenë sash një premja, më thonë, mes luftës në Bosnje e Kosovës, po mu është prap është librat e historisë ata shkon bashkë, adin, është veç një pjesë e një luft e male është përbërës e Jugoslavisë. Pse zgjedhe anën e Kosovës për të luftu? Jo, jam kom e Kroatë, jam Gjermane, normalë, plus e njëtë s'kisha shku me luftu për Sërbët, normalë, ata janë kone shumica ata për të kambo, edhim kretë, masaka krime, që shka.